Kjo sjellje e Gjermanisë në mënyrë të çuditshme dhe e Francës në mënyrë të natyrshme na bën me dije se shqiptarët duhet luftojnë sërishmi për lirinë, pavarësinë dhe shtetësinë e tyre. Keni vënë re që e keqja e njerëzve u vjen prej të njohurve dhe jo prej të panjohurve. Ai që të di dhe të njeh dobësitë e tuaj peshon interesat e veta para se të të bëj keq. Kjo po i ndodh dhe Kosovës me refuzimin për ta vënë në rend të ditës pranimin në Këshillin e Europës. Para Kosova nuk është në agjendën e datës 17 maj. Kjo sepse fuqitë mëdha nuk pranuan të kalojë vendimi i asamblesë parlamentare të këtij Këshilli, për shkak se kryeministri i Kosovës refuzoi krijimin e asociacionit komunave me shumicë serbe. Në fakt nuk pranoi që pakoja e marrëveshjes së Brukselit të coptohet në interes të palës serbe dhe që kalendari i aneksit të orit të ndryshoi. Para sepse Albin Kurti i përmbajt marrëveshjes së shkurtit dhe aneksit të marsit 2023. Kështu ka shkruar në një opinion profesor doktor Enver Bytyçi, si pas të cilit nga e gjithë kjo histori, qytetari ka të drejt të di disa të vërteta. E vërteta më e madhe ka të bëjë me faktin se disa fuqi perëndimore nuk e mbajnë fjalën. Në krye të tyre janë Franca dhe Shqipëria, ndërsa Gjermania është ndruar në vagon të lokomotivës franceze. Italia e Meloni të refugjatëve që i sjell në tokën arborore jo dhe jo. Ajo dëshiron benefite politike nga kjo tokë, por nga ana tjetër e dhunon atë dhe politikisht dhe në integritetin e saj. Ka shkruar Bytyçi duke shtuar se kjo e vërtet ishte e pranishme prej kohësh. Kur fuqitë mëdha e qëndor nga fjala që japin, atëherë besimi shkërmoqet dhe po u shkërmoq besimi, nuk ka mas marrëdhënie miqësie. Kjo do të ndodhe edhe me Kosovën. Mund të vi dita dhe të mos bëj punë më miti i çlirimit të saj nga miqtë amerikan dhe europian. Sepse nëse ajo u çlirua për t'u rikthyer nën Serbinë ose për ta shpërblyer atë me territoret të Kosovës, atëherë ky lloj çmimi shndrohet në skllavëri. Ka theksuar Enver Bytyçi duke potencuar për ta ndëshkuar Kosovën, vendet që e kanë njohur atë nuk i përmbajnë marrëveshjes që vete sponsorizuan. Kur u nënshkrua marrëveshja e Brukselit në shkurt të vitit 2023, u tha se ajo ishte sponsorizuar nga Franca dhe Gjermania. Kurti e pranoi menjëherë, kërkoi nënshkrimin e saj. Ka pranuar edhe ngritjen e asociacionit, por në procesin e zbatimit të plot të asaj marrëveshje. Tani Franca dhe Gjermania bëjnë të kundërtën, edhe pse Aleksandar Vučić nuk e nënshkroi atë, edhe pse kryeministri i Serbisë shkroi letër për Bashkimin Evropian dhe e hodhi poshta të marrëveshje. Serbia vazhdon të përgdhelet. Bytyçi shkruan gjithashtu se për hatër të presidentit serb, Kosova nuk do të jetë në rend të ditës në Komitetin e Ministrave të Këshillit të Evropës. Se mos zemërohet ai, Kosova duhet paguaj çmimin e të qenit jashtë kësaj organizate. Kjo sjellje e Gjermanisë në mënyrë të çuditshme dhe e Francës në mënyrë të natyrshme na bën me dije se shqiptarët duhet luftojnë sërishmi për lirinë, pavarësinë dhe shtetësinë e tyre. Serbia kërcënon perëndimin me luftë në Ballkan. Atëherë pse shqiptarët të mos bëjnë të njëjtën gjë, derisa kjo po funksionon me Serbinë? E di se shumë shqiptar do thonë nuk e duam luftën, por ka shumë më tepër serb se sa shqiptar, të cilët e duan luftën. E megjithatë, kreu i shtetit Serbisë kërcënon me luftë, dhe ai nuk do të heqë dorë asnjëherë nga ky kërcënim, derisa shteti i Kosovës të mos marrë më frymë. Çfarë duhet të bëjmë? Të shkojmë si Delia e plagosur pas ujkut serbi? Duhet të bëhemi bashkë. Të qërojmë e sapet me tradhtarët brenda nesh dhe të fillojmë të kërcënojmë edhe ne me luftë, jo për të pushtuar ndonjë territor të huaj, për të mbrojtur territorin e shtetit Kosovës. Nuk shoh mundësi tjetër që ata që e kanë njohur Kosovën juridikisht ta njohin edhe atë praktikisht, deklaroi Enver Bytyçi.